Në meshin e kësaj të diel, famulltari i Shkodrës Don Vlashpale është ndalur tek forca dashurisë tek Zoti, një jetë që beson te forca dashnisë për Zotin, jeton me shpresë dhe ecën përpara, tha Don Pala, i sipas i vet vrasja ndodh sepse në jetën njerëzore është shtruar forca dashnisë, nuk ka më motive për të ecur përpara, ndërkohë fatkeqësisht në vendin tonë ka njerëz që jetojnë vetëm për lek, imoralitet dhe për qejf. Normal se një jetë që beson tek forca dashnisë ka motive për me ecur përpara. Gëzon edhe për të nesërmën e cila nuk ka ardhur ala, jeton me shpresë, sepse aty ku strehohet dashnia e Zotit, por e cila është dardhur me bollëk edhe në jetën e botës, kjo jetë njerëzore ec përpara, nuk ka frikë. Kur jeta njerëzore është e shtërruar prej nga forca e dashnisë, atëherë nuk ka më arsye me ec përpara. Analizoni një rast vetvrasjet. Pse ndodh kjo gjë? Ku njeriu imaginoni, njeriu i merr jetën vetvetit, no vetëm për një këtë arsye. Sepse në atë jetë njerëzore është shtërru forca dashnisë, nuk ka më motive me ecë përpara. Prandaj jeta i hub arsyet e saj për me qëndruar në këtë botë. Edhe je fund. Kush beson në dashni, ai do të pështojnë. Kush nuk beson, edhe fizikisht krishtë ndoshta, ajo jeta është destinuar me përfundim keq. Aty ku mungon dashnia e Zotit, më thuj drejt kuj shkon jeta njerëzore. Aty ku nuk ke asnjë lloj motivacioni për me ecë përpara, aty ku nuk ke asnjë lloj shpresë se mundet me ken dikush me ne që na siguron diçka ose na zbulon se është dikush që mundet me ta dhënë një dorë dhe me kapërcy edhe vështirësi pa kuajt që mundet me provoku kjo jetë. Fatkesisht këtë realitetin tonë në vendin tonë kena njerëz të cilët në mënyrë të palogjikshme, të parsyshme, të mos u bazuan në asnjë lloj principit morale njerëzor, shoqënor, drejtësie, duket se jetojnë vetëm për lek, për imoralitet, lek imoralitet e për qef. E kjo është jeta njerëzore? Kjo është bastardhimi i jetës njerëzore. Madhështia jetës njërzore mbarat nga madhështia shpirtit. Aty ku jeta njërzore ka një shpirt ma pa tjetër që ka dhe një menjet në rritur. Aty e njëri ashtë i disiplinume dhe në aspektin e ti fizik. Ashtë i dobishëm, ashtë e mira e vedit e e mira tjere. Edhe me ishe kësaj të djelu transmitua drejt për drejt në televizion Rëzafa për të gjithë besimtarët katolikë.